Dy çiklistë nisen njëkohësisht përballë njëri tjetrit, njëri nga qyteti A në drejtim të qytetit B dhe tjetri nga qyteti B në drejtim të qytetit A. Normalisht që në një vend të caktuar ata do të takohen me njëri tjetrin dhe le ta shënojmë me shkronjën T vendin ku ata janë takuar. Pas takimit ata vazhdojnë rrugën e tyre dhe ciklisti që është nisur nga qyteti A në drejtim të B-s udhëton në një kohë prej 16 minutash për të arritur tek B-ja. Pra, 16 minuta është koha që i duhet të ecë nga pika e takimit të deri në qytetin B. Ndërsa për ciklistin tjetër që është nisur nga qyteti B në drejtim të As, koha për të arritur në A është 9 minuta. Pra dhe në këtë rast bëhet fjalë për kohën e udhëtimit nga pika e takimit deri në qytetin A. Kërkohet të gjendet koha e plotë të udhëtimit për secilin ciklist. Atëherë, në lidhje me arsyetimin që do na çojë në zgjidhjen e këtij problemi, duhet të përqendrohemi tek fakti se koha e udhëtimit që nga nisja e tyre deri në pikën e takimit është e njëjtë për të dy ciklistët. Pra, në qovë se këtë kohë do të shënojmë me shkronjën të të vogël, atëre mund të aplotësojmë figurën tonë, duke shënuar kohën të për pjesën e udhëtimit që lidhet me ciklistin e nisur nga qyteti A deri në pikën e takimit të, gjithashtu shënojmë edhe njërë kohën të që i takon pjesës e udhëtimit të ciklistit që është nisur nga qyteti B deri në pikën e takimit të. Vazhdojmë arsyetimin duke shprehur me S1 gjatësinë e rrugës nga qyteti A deri në pikën e takimit T dhe me S2 gjatësinë e rrugës nga qyteti B deri në pikën e takimit T. Në rastin ton, shpejtësitë e udhëtimit të këtyre ciklistëve i mendojmë si të njëtrajtshme dhe kur kemi të bëjmë me shpejtësi të njëtrajtshme, atëherë madhësia e rrugës dhe të kohës janë dhe koha janë në përpjesim të drejtë. Pra, sa më e madhe të jetë gjatësia e rrugës, aq më e madhe është dhe koha e udhëtimit. Shfrytëzojmë këtë argument për të llogaritur në një farë mënyre raportin e rrugës së një me rrugën së dy, gjithmonë në lidhje me kohën, për një ciklist dhe pastaj për ciklistin tjetër. Në qoftë se do të gjykonim në këtë raport të rrugësh në lidhje me kohën e udhëtimit të ciklistit që niset nga A në drejtim të B, do të thoshim se rruga së një është bërë në një kohë prej të minutash, ndërsa rruga së dy është bërë në një kohë prej 16 minutash. Pra kemi të drejtë të shkruajmë që së një mbi së dy baras me të mbi 16. Gjithashtu, shqyrtojmë edhe njërë raportin së një mbi së dy, por këtë radhë do të lidhi me kohën e udhëtimit të ciklistit që është nisur nga qyteti B në drejtim të qytetit A. Si që shihet dhe në skemën tonë, rruga së një është bërë në një kohë prej 9 minutash nga kjo ciklist, ndërsa rruga së dy është bërë një kohë prej të minutash. Pra, mund të shkruem për rastin e ciklistit që niset nga qyteti B, që së një mbi së dy baras me 9 mbi të. Pra, kemi dy barazime, ante majtat të cilve janë të njëjta, dhe do të thotë që dhe anët e djathta duhet jenë të barabarta. Pra, shkruajmë t mbi 16 baras me 9 mbi t, prej ku mund të kryejmë disa veprime, në përfundim të cilve zbulojmë që t-ja është e barabart me 12. Atëherë zvendësojmë këtë vlerë të t-s tek t-ja që përfaqëson kohën e udhëtimit të ciklistit që është nisur nga A, dhe kjo kohë vlen për rrugën nga A-ja deri në pikën e takimit. Dhe pas të zvendësimit, zvendësojmë dhe t-n që përfaqëson rrugën që ka kryer ciklisti që është nisur nga B dhe që kjo t lidhet me kohën e udhëtimit nga B deri në pikën e takimit. Atëherë, pas tyre zvendësimeve, është e qartë që për ciklistin që është nisur nga qyteti A, koha e plotë e udhëtimit do jetë 12 plus 16, 28 minuta, ndërsa për ciklistin që është nisur nga B, koha e plotë e udhëtimit do të jetë 12 plus 9, baras me 21 minuta.
Pra në këtë mënyrë kemi dhënë dhe zgjidhje këtij problemi.